Armiku, që kulori shqiptarëve, mare? Vetvetja. Më dhe ne problemin e kemi pasur gjithmonë të këtë vetvetja. Problemin e kemi tek, tek njësimi që ndrimeve. Jo për andërija, ato, asone, jo sërbet. Ato konfliktet që nuk dim zgjidhim. Jo, unë e shohë, duhet të shohim tek vetja njërë. Në pas tek tjerët. Duhet zgjidhim gjërat me njëri tjetrin, të zgjidhim problemet me njëri tjetrin, sepse shpesh debatet dhe problemet i kemi ngjallur ne vetë, ka shi njëri tjetrin. Tani, që duhet presim nga tjerët? Ne? Nga ata që një histori njën si pushtus. Të jenë të mirë me ne? Po nuk mund presim. Një pushtus nuk mund tjeti mirë. Nuk ka pushtus të mirë dhe pushtus të keqë. Ka pushtus të keqë, se është pushtus. Por ne problemet radhë parë duhet i zgjidhim mes vedit. Pastaj të shojmë të këtjerët. A i kemi zgjidhur në problemet me syri tjetër? Sigurisht jo. A kemi një klasë politike që është e gatshme të zgjidhë probleme? Natyrisht jo. Të paktën deri në këtë moment. Sigurisht që ka dëshirë për t'i bërë, por nuk shof atë dëshirën që në fakt duhet jetë. Duhet jetë një dëshirë shumë herë më e fortë. Duhet jetë një dëshirë që nuk duhet të druhemi të tregojmë. Nuk duhet kemi frikë të tregojmë se ne jemi vëllezër me njëri tjetrin. Se kjo është e vërteta. Nuk mund të bëjmë të vërtet tjetër. E vërteta është një, që prandaj që vëtë e vërtet. Kush na ndohë, kush na acceptuaj të ukat? Në kom bërë këtë pitja dhe ma herët. Kush është fajtori kërësur pëse shqiptarët janë të ndohë? Po ne kemi dy momente, ato një janë dy momente historike. Konferenca e Berlinit dhe Konferenca e Londrës. Janë dy momente historike që janë të identifikuara. Janë të qarta, mënyra si u ndanë. Shqiptarët kanë patur një fat të frikshëm. Në sot në botë nuk mund të gjesh një vend që tjeti kufizuar me vetë vetën. Në çdo krah që ti do të kalosh kufirin, do të gjesh shqiptarë tjerë. Njëjta ndodhe sot, për shembull, jo vetëm më përpara, po dhe shqiptarët e Kosovës, në momentin që kalojnë gjithkund kufirin, prapë me shqiptarë janë kufizuar. Apo nuk është kjo? Jo, vërtet. Kjo është historia dhimbshme jona. Ashtu siç është historia dhimbshme për shumë zona që janë deshqiptarizuar. Ku shqiptarët janë detyruar të largohen. Ne kemi folur bashkë për Nishin, për Prokuplen, për Kurshumlin. Apo kemi folur për Sanxhakun e Pazarit të Ri, ku shqiptarët sot për fat keq deklaruhen masivisht boshnjak, pavarësisht se janë aty. Apo kemi folur për Plavën e Gucin, kemi folur për Tivarin, kemi folur për Ohrin, kemi folur për Manastirin, kemi folur për atë Shkupin, që ishte dikur qyteti më i madh i jetuar nga shqiptarët. Ky është një fat tragjik i shqiptarëve. Dhe ne, sot, ajo që unë shikoj të paktën tek institucionet shkencore, është që ne kemi një lloj drojti të tregojmë. Shko, janë ca gjëra që duhen treguar, janë ca gjëra që duhen ngritur. Dokumentat janë, nuk po flasim për ngjarje të ndodhura, nuk e di, para 2000 vjetëve. Sigurisht dhe për ato duhet folur. Po flasim për ngjarje të ndodhura në 1912-ën, 1913-ën. Por flasim për masakra që janë bërë në 1944-ën në Çamri. Ka njerëz gjallë. Atëherë pse duhet kemi frikë që këta njerëz të gjallë ne ti marrim dhe ti çojmë përpara gjykatave ndërkombëtare dhe ata të dëshmojnë atë që kanë kaluar mbi shpinën e tyre. Se duhet më pas frikë. Jo, nuk është normale. Siç nuk është normale që ti thush sot Kosovës kërkoj falje para kujt Kosova? Para kujt kërkojnë falje shqiptarët e Kosovës? Kush është gabimi i shqiptarëve të Kosovës? Ishin tokën e tyre. Janë autokton në tokën e tyre. Dhe ishte një pushtus që i vriste, i priste historikisht. Falje kujt? Edhe mvret, edhe masakron, edhe myt, edhe mdhunon, edhe mpërdhunon, edhe mlë me tri pavare, dhe më thua kërko falje, ku është kjo? Ku është parë? Nuk po flasim në këtë moment, zëre se nuk jam shqiptar, po flas sikur jam një qytetar i Europës. Edhe po ta shikosh nga larë, kjo është e dhimbshme. Ti thua që populli mohoj gjitha të dhimbje që ki kaluar, dhe kërko falje ka shikti tjetëri që erdi dhe të vrau dhe të preu. Kjo nuk është normale. Dhe ne nuk duhet kemi frikë të grepëzërim për të gjë. Nuk duhet kemi frikë të regojmë gjëra si që janë.
Kryetor, parin një shumire, tha, pse do të kërkojmë falje na? Kur ne nuk ishim pushtuesit. Nuk besoj do të që na, që dikush me mendje të shnush, mund të na kërkojnë një gjatë tillë, po që ne do të bojmë luftën, ashtu që se shtha dhe marini me vëtë vetën, do të me zvete, dhe tja shtrim dhurën njëri tjetrit, t'i lam anash ato i natët personale dhe t'ecim tutje, do të në thash dhe merët, si shqiptar, asë njëherë, prej që egzistujem si kemi qenë në pozicion më të mirë, pozitë më të mirë, do të në rafshën ndërkombëtar, po edhe kështu, kështu që kemi nevoj shumë, do të me qenë bashkum, të koordinum dhe me e cërë para. Nuk është që s'ka bo, që s'ka progres, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, në Maqedoni, po edhe si shqiptarë në tansi, do të po, a jem të knaqen me atë që është arritë dhe i sëtë jo as pak, do të si jem knaqen, sepse mundësit, jem kanë dhe jem prapë, halau ma shumë, në qovë se neve jem bashkum dhe ndihmur njëri tjetër. Parim, prej shumë thonjeve që i kom marë, që kam thonë njerëz dhe publicisht, shkrimtarë, ndryshëm të huj, njëra më ka pëlqy shumë. Thanë se do të hapën historitë e Butës, për shqiptarët shumë perandori dhe shtetit do t'i merë lumi. Sa që ndrën kjo? Po jo, tani, janë sa element historik që janë të identifikushëm, të qartë, çuditërisht, ne i kemi lënë krejtësisht më një anë, nuk i kemi trajtuar. Unë për shumë të moment, jam duke u marrë me një temë, me një dokumentar, mbi Aleksandrin e Madh. Në vitin 1926, shteti shqiptar ia vuri lek pikërisht për Aleksandrin e Madh. Dhe leku i parë ka patur Aleksandrin e Madh në njërin krah të faqes tij. Sot ne kemi frikë ta përmendim faktin që ai nga katër gjyshër, tre i ka ilirë. Dhe si historia e Aleksandrit të Madh, ne kemi frikë të përmendim edhe elementë të tjerë historik, po marrim një rast, revolucionin e famshëm të vitit 1821 që çoi në krijimin e shtetit grek. 90 nga 100 heronj janë shqiptar. Tani ky është fakt, është i dokumentuar, është i qartë, ashtu siç nuk e di për shembull që fakti që qyteti i Manastirit ka qenë kryeqendër e rilindjes kombëtare. Ne nuk mund të apojmë këtë gjithë sepse janë dokumentat që e thonë. Pra, nëse ne arrim të njësojmë institucionet tona shkencore, të bëjmë një punë më të fort, të paktën institucionet, dhe të mos kenë drojtje ti të regojnë gjërat, jo vetëm ti të regojnë gjërat për shqiptarët, por veprat të prodhohen